Luiz Ejlli konfirmon se rat do të jetë opinionist i vëllait madh. Prej disa kohësh në media po qarkullojnë zëra se Luiz Ejlli së bashku me Jacqueline do të jenë opinionistët në sezonin e tretë të Big Brother Vip. Ditën e sotme Luizi përmes një postimi në Instagram duket se i ka konfirmuar të gjithë këto zëra. Ai ka udhëtuar drejt Italisë bashkë me Kiarën dhe ka postuar një foto i ulur në një gotuk. Opinionist di grande fratello Luigi Angelo shkruan ai krahas fotos duke e krahasuar atë me faktin e vetëm se është përfolur që Luizi mund të jetë edhe opinionist në Big Brother Vip Albania 3 për të mbajtur shikueshmërinë të mbërthyer pas ekranit të Top Channel.